إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë Allahun e lartësuar me falëndërimet më të sinqerta ashtu siç meriton madhështia e tij të falenderohet. O Zot, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro pa dyshim ti je më i madhi falës. O Zot, ty no i madhi Allah, ty të lutemi mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika ose dashuria për ty. Mos i dëno ato zemra cilat janë përmagura në takimin tëmë dhe shpresojnë tek falja jote. O Zoti im, furnizimi im është i pakët, kam frikses më del. A për te të qaj, apo për rrugën e gjatë që më kam betur, a dëmë të më dënosh o Zot, e në zemrë unë kam dashurin për ty, e shhedu an la ilaha illallah, wahdahu la sharikele. Dëshmoj me bindjet plotë, pa kur farë dyshimi dhe pa asë një farë luhatja në besimin tim. Se i vetëmi që me drejtë me rejton adhurimin është vetëm Allahu Gjelle Gjelalu, nuk ka Zot tjetër përveç ti që të meritoj adhurimin, që të meritoj lavdrimin edhe madhërimin. Kush kërkon mik të ngushtë, i cili ti qëndroj pranë dhe kur mos të tratoj, le të di se Allahu Gjelle Gjelalu do t'i mjaftoj. Kush kërkon argument fort që gjithmonë mos të plaket dhe të ri freskët me kalimin e viteve dhe shekujve, e kur mos të kontestohet, le të di se Kurani do t'i mjaftoj. Kush kërkon pasurit madhe e cila do t'i fali lumëturin e jetës kësaj dynjaje dhe jetës tjetër pasosur ësa hiretit, le ta di se kënaqja me atë që i ka falë Allahu Gjelle Gjelalu do t'i mjaftoj. Kush kërkon këshillues të mirë, që gjithmonë ta këshilloj për mirë, për të ke mbara, për të ke bukra, për të ke ishmja, le ta di se për kujtimi i vdekjes do t'i mjaftoj. E ati që nuk i mjafton as njëra nga këto, as gjë përveç dënimit nuk do t'i mjaftoj. Wa ashhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Kurse dëshmojmë se i dashur i ynë, i madhi i ynë, profeti i ynë, mësuesi i ynë, shembull i ynë, ishte robi dhe i dërguar i Allahu Xhelle Xhelalu Muhammedi alayhi salatu wassalam. Thot në hadithin e vërtet, për islamin të mirë të njeriut, është që mos meret me ato gjëra që nuk i hynë punë, me ato gjëra që nuk i takojnë të meret. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu në fillojmë disa tema të cilat janë histori me mësime dhe dobi. Histori me mësime dhe dobi në cilat ka dobi dhe ka mësime për ata që janë besimtarë të mirë. E njeriu nga historitë që ka treguar Allahu Xhelle Xhelalu në Kur'anin famlar ose ka treguar profeti alayhi salatu vesselam, i cili nuk flet nga vetvetja e tij, por se flet me shpallje për Allahu Xhelle Xhelalu, ka orientime, ka udhëzime, ka rrugëzime, ka mësime dhe dobi.
në të gjitha këto ka mësime të vlefshme dhe të vlefshme për gjithë secilin që beson Allahun edhe ditën e gjykimit. Mundet njeriu të ketë një breng ose të ketë një siklet ose të ketë një auto të madh, i cili ia ngarkon shpinën edhe shpirtin edhe zemrën për vite me radhë në historinë e Allahut xhelle xhelalu, i cili i ka treguar këtë fe të madhe. Padyshim ka lehtësi për njerëzit. Aty kënaqet dhe zemra dhe shpirti, aty furnizohet shpirti me dritën e imanit, aty ripërtërihet besimi me Zotin Xheleshan në mund dhe ripërtërihet kënaqësia me këtë fe, se feja jonë është fe e bukur, fe e pastër dhe fe e cila e kënaqë dhe i falë lumturi dhe begati njeriu në këtë jetë edhe një jetën tjetër. Tregon Aisha, radiallahu anha, Zoti qofti kënaqur me të. Thot vjen, thot një nën e cila ishte e varfër, ishte lypse, pra të trokasin derën tonë. Dhe kur hap derën, thot e shoh që ishte me dy bijat e saja. Me dy bijat e saja të vogla ishin fukarej. Fukarej tek Zoti dhe zgjasin dorën për të lyp, pra shtrin dorën për të lyp. E njeriu lyp nga nevoja kur nuk ka, kur nuk i del. E kishte shku pra varfria deri në atë gradë sa që me dalë edhe me lytë, bashkë me bijat e saj përdore. Thot, kër i pash ashtu të hyra me një herë në banesën time, hyra me një herë në banesën time, edhe nuk i gjeta gjë tjetër, thot, mbas i kontrollova për vetë se një urmë arabie. Një urmë arabie në shtëpinë e profetit alejhi salatu vë selam. Qëfar të bëj? Diçka duhet me dhënë për këta njerëz që kanë nevojë. Neve në ka falë Allahu Gjellëshanu shumë më tepër se sa kaq, shumë më tepër se sa ka pas profeti alejhi salatu vë selam. E thot, po mendoja me vetën ti me mirë se do e jam një urmë arabie një temër. Po qëfar do të bëjt kjo me një temër, pra me një urmë arabie? Nuk ka problem të bëjt që të deta e rëndësishme është që më tjap t'i shka pra Allahu Gjellëshanu. E thot, ja edha shkurmën, thot, nënës, thot, aty dhe du qëtita dhe umanita se si nëna e cila mund kishtë dik pavën gjëngoj. E nda u hurmën për gjysëm edhe një gjysëm një dhaj njërës vajzë dhe gjysëmën tjetër vajzës tjetër duke e privu vetë vetën e saj për fëmijën e saj. Hyra dhot brenda dhot dhe i thash profetit Alejhi Salatu vë Selam për historinë dhe për ngjarjen që pash. E i dërguari Allahu thot një hadith shumë të madh, ati që i falë Allahu Gjeleshanu a ishe. Vajzë pra prej fëmive i falë vajzë ose vajzë. E a i thot kujdeset për to, ato do t'jenë buroja e ti nga zjavi i gjehenemit në ditën e gjykimit. Fëmijët tanë cilët i kemi amanet, si që i kemi dhurat prej Allahu Gjeleshanu i kemi ata amanet të madhë. Dhëmshuria e prindit është ajo cilën e ka vënë Allahu Gjeleshanu në zemrën e çdo njeriu dhe çdo prindi. Kujt i fali Zoti fëmijë dhe dhëmshuri dhe dashuri për fëmijën e tij, sikur fëmijët e dynjas më qenë hyje. Fëmia jot duket më i bukur se sa të gjithë fëmijët e tjerë. E prindin i kemi pasë si bëhen copë dhe se si për kujdesen për fëmijët e tyre. Për këtë dhuratë që i ka falë Allahu Gjeleshanu, dashuri prindërore dhe dashuri cilën e ka falë Allahu Gjeleshanu natyrën e çdo prindi. Por se vëllezër të nderuar edhe motra muslimane, neve për prindin tonë siç kemi për kujdesje për çështjet e dynjas, siç kujdesemi që mos ngjelen ato pa ushqim, pa veshmbathje, siç kujdesemi që mos ngjelen ato pa arsim, duke i gjetë atyra mundësitë më të mira që të rëtohen, me ajsara e ka mundësua Allahu Gjeleshanu. Kemi harrua dhe kemi lonë në basë një gjë që është më rëndësishme ambasdore. Udhëzimi i fëmijëve, mirakosja për fenë e tyre, për besimin e tyre. Ku është miraku që kemi ne për fëmijët tanë? Për Zotin është një problem shumë i madhe, është përgjegjësi shumë e madhe për para Allahut Xhelle Xhelaluhu. Në qoftë se neve nuk do të kujdesemi për besimin edhe për namazin, edhe për praktikat fetare tek fëmijët tanë. Në qoftë se nuk kujdesesh për fëmijën tatë, asnjëa jot nuk do të kujdeset për ty nesër. Qoftë se nuk i jep fenë dhe nuk i jep besimin e duhur fëmijës tatë, përveç hesapit edhe llogarisë halit që do të kesh përpara Allahut Xhelle Xhelaluhu. Ke për t'ja parë dhe shije në hidhur, do t'ja shofësh pra në përgjithësi, do t'ja shofësh edhe frytin e keq i kësaj pune që në këtë dyqan. Nuhu alejhi selam, profeti Allahu dhe mëshuria e tij e keni lexuar ju me Kur'anin familjar të historinë e Nuhut alejhi selam, kur Allahu Xhelle Xhelaluhu i jep urdhër që të përmbyset gjithçka.
se si Nuhu a.s. me përgjerim i lutet djalit i megjithëse ishte mosbesimtar, i lutet edhe i drejtohet. وَنَادَى نُوحٌ ابْنَهُ وَكَانَ فِي مَعْزِلٍ يَا بُنَيَّ ارْكَب مَعَنَا وَلَا تَكُن مَعَ الْكَافِرِينَ. Ithiri Nuhu alayhi salam birit ti, ai ishte në një kodër aty duke u rujt nga përmbytja dhe nga uji që po vërshonte. I thot, o biri im, thot, eja hip me neve në varë, edhe mos u bëj me popullin mos besimtar palë, mos u bëj me atë grupim i cili do t'jetë i shkatrum. Kale se awi ila gjebeni asimuni minel ma. I biri i ti i përgjigjën edhe i thot, o nu, thot, unë, thot, do të qëndroj në një majë, thot, në majën më të lartë ku t'jetë, thot, edhe mu nuk do t'në kapi uje dhe përmbytja. Ndërsa baba i ti vazhdon përsëri dialogun me te duke e lutë, duke u përgjërua dhe në qastet e fundit, edhe në momentet e fundit që mbase nuk ishte shpëtim për njerësit. Për çfarë? Mbase vjen varg, shpëton edhe do të ketë kohë që të udhëzohet edhe t'i kthehet Allahu xhelaluhu me besim. Atëherë i thot, qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Nuk ka të shpëtum më birim sot përveç ati që është në shkire në Allahu Gjellëshanuhu. Wa hala bejna u mërme u gjufekare minë në mugratin. Imagino të shastet e fundit sa që dalë nga erdi, thotë edhe nda u midis tyre, e i birit i ishte prej të mbytur dhe prej atyre që i morim për mbytja e madhe. Më zvalë që ndrojë diri këtu, më zvalë heshti diri këtu edhe umbyllë historia, ndërkohë që Nuhu alayhis salam dhe mshurin për fëmijën e tij, shfaqet në ajetet e tjera duke vazhduar. E tashmi drejtohet Allahu xhella xhelalu me disa fjalë po shumë kufizuar, se e ditë që i biri i tij nuk ishte në rrugë drejt. O nada Nuhu rabban qala rabbi in bini min ahli wa in wa'daka al-haq wa anta ahkamu al-hakimin. E i drejtohet Nuhu Allahu xhella xhelalu me një thirrje, i drejtohet Zotit ti dhe i thot, o Zoti im, biri im është nga familja ime, vetëm kal deri këtu, asnjë përputhje ndaj caktimit Allahu xhella xhelalu dhe ndaj asaj që i biri ti kishte zgjedhur, se vetë kishte zgjedhur, askujt si bën padrejti Allahu xhella xhelalu. O inë wa'de kel haq, e di o Zot se premtimi yt është i vërtet, nuk leviz, e ti e me i miri gjykues, aq bukur edhe aq mirë dhe me aq urtësi të madhe i gjykon ti gjërat, o Allah, asgjë nuk mund kontestohet, po është dëmshuria, është dashuria për fëmijën tim. Imagjino vëllezër nderuar, Nuhu alayhi salam na tregon neve një pamje për Allahu xhella xhelalu në Kur'an famlar për birin e tij. Sa e sa prej fëmijëve tanë nuk e falin namazin, sa e sa prej fëmijëve tanë janë në rrugë të keqe ose në rrugë të gabuar, sa e sa prej fëmijëve tanë neve i shohim se si janë me shoqëri të keqe, edhe me vese, bëhen pjesë e veseve, e neve nuk na preokupon kjo. Çka ke bërë ti kur duka smu fëmia, je ngrit në kom gjithë notën, kenet zgjut, duke i nejtë të koka, çka ke bërë në momentin që fëmijët ka qaj duke mësimet, nëse je prindi për kushtum, je bërë me rakët e i ka shku kamrama kësaj pune, dhe eri sa e ke qu këtë pun pra me e përmisu. Dhe gjitha me rakosjet neve i kemi për fëmijët tamë, ndërsa agjeroja për nuk agjerojnë dhe një ditë Ramazan fëmija, këtë nuk e kemi problem base, ose e kalem me kolaj. Nëse ne dhe fëmija në është orientua për nuk në është orientu, këtë nuk e kemi problem, e kalojnë edhe këtë. Nëse ne dhe fëmija se ka ko nuk të falet, hajtë se ka ko se është i vogël. Ndërsa i profeti alayhi salatu wasalam neve na thot, futini fëmijët namaz kur janë 7 vjeç, kur vjen mosha 10 vjeç edhe akoma nuk kanë filluar të falin, atëherë tregoni kujdes edhe më tepër, edhe shtrëngojeni çik që ato të falen. Mësojeni që të vëjnë se që i vogël e merr fëmia fenë dhe besimin e tij. Le dalin këtu ato që janë më të vjetër se ne dhe baballarët tonë dhe gjyshit tanë që janë me moshë,
edhe nga tregojnë se si babalarët e tyre i kanë mësu fëmijën që të vejgjën. Dikush thot, nëna ime thot, kur u shtrishim krevat mësot ato lutjet edhe kuluvallahun edhe bismillahun edhe shahadetin edhe gjitha me rau, e nuk i ka arru edhe në kohën e monizmit ditë që unë u feja, thot i kam pas botët e të gjitha thot para se me ranë gjumë. E thot në mësot e thot baba ose në mësot e gjyshin shuk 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 se të kam pas gjyshin hoqë, kam pas besimtarë. Dhe gjitha. A ka vazhdu kjo tradite e bukur që neve t'i mësem fije tanë, t'i mësem fije tanë ashtu si që duhet ku është meraku për fëmijën. Neve gabohemi shumë në edukatën edhe në mësimin e fëmijëve tanë. Tregon një prej dietarëve të islamit, thot, për një histori e cila ka ndohë dhurën kohët e sotme, thot një prind, thot një burr i cili u dukte i rregullt shumë, thot edhe u dukte njerëshëm i përkushtuar për familjen. Duhet me pas kujdes edhe duhet me i dhonë prioritet gjona ku bohesh me rak për fëmijën edhe ku nuk bohesh. Thot, pasi e mobiloj shpinë me mobiljet më të bukra dhe më të shtrejta, i kishte fiksimi, i kishte me rak. Ishte njëri që i ishte me rak pra dhe ishte shumë ja pasionu mas për e gjonave. Me mobiljet më të shtrejta. Thot, një ditë thot, kur kthehet thot, nga puna, i shef thot që ja këshin grisë dhe ja këshin qatë dhe gjitha të mobilje që i kështë ble miliona. Atëherë, fillon që të pyesi bashortën e tij, çka ka ndodhur kështu edhe u bë rak, e humi, u mërzit, i kaloi, filloi, u trondit, për çfarë, për diçka pra që qofte edhe miliona, filloi duke i bë llafe gruas vet edhe nona e cila nuk tregonte për fëmijën e vogël që kishte marrë fikën me i ça ato, pa dije ku di jo fëmia, nuk e di fëmia e vogël se çfarë bë, gabon, nuk e kupton rëndësinë e asaj që është duke bë ose dëmin ose fajin, e duhet me i mësu fëmijën tan. Atëherë e merr situatën në dorë me shejtanin në kokë, duke e prirë, duke e udhëheqë merr fëmijën prej leckash e mjullë dhe e mjidh me dure me kom ke dhoma historie vërtet, ndërsa nëna bashkëshortja e tij e cila i përgjëroj a mam thot lutem mos i bëj gjë fëmijës edhe qatë e qaj fëmija e qaj nusja e tij sikur qa kishtë në dhe kishtë ratë tërmeti e pyzi bur zamani i cili do të me imon gjonat në vi edhe do të me morë pra situatën në familje se ju dukte sikur kishtë rëshkit situata ke fëmija e tij. Atëhere i thot, mos guxotët me animutët edhe me zgjithët se ma e me të gjej belaja dhe ty. Mas i farkuaj që fëmija i qate e nona i qate, kalojnë disa orë pra, që këju kishe bërmen me të nuk fëmijen, se ja të regojnë në qepin atina dhe e boja së dhe e bojnë më këtë punë, atëhere i bitë fikët fëmijes. Aty fillon të ndërgjëjsohet edhe të kuptoj që ka bo gabim që masët që kishe marë ishin tash pra, e për qa për i palë mobilje. Atëherë e vlezër ndërru me mërë fëmijën të shkojnë në spital, e fillot bojët rëmuj në spital se fëmija nuk vitën vete, fëmija i vogën i pa fajshën që më gati dhe që gjënovi kishtë, a i cili pa e dënote kush ishte baba i vetë, prindi i vetë, a ka nga i prind që nga i herë e ka dënu fëmijën me të padrejtë ose e ka dënu duke kujtu se pa bërë në i gjotë bukur në i gjotë modë. Neve jemi në kohën kur fëmija kupton, kur fëmija kupton shumë, dhe se për i shofim fëmija tonë janë më tafë se sa neve në kompjuter, janë më tafë se sa neve në shumë gjëra, ma atje mund të lexojnë edhe më tepër se sa neve. E neve i kemi ullë në një herë me i tregu edhe me i folë ashtu si që duhet me i folë si prindi fëmija, si shok, me i folë aty pra me shpirtë dhe me zemër, me a shpjegu i rëgjona që a i më të shkojnë kapim se ma se nuk e kupton. Atëherë, mas i alarmohen mjekët që të gjithë, vjen krye mjeku që ishte dhe thot firmos. Qa të firmos? Firmos e shpejt, thot, sepse bëhet fjallë, thot, për jetën e fëmijës ta. Qa të firmos i thot? Firmos, thot, sepse duhet me i prej kome dur fëmijës, thot, sepse ju ka prish gjavë, sepse i ke lidhë fort o robja allahu. Firmos e shpejt, thot, sepse do desi fëmija. Nuk desha, i thot. Nuk e disha që të shkote puna deri këtu. Nuk e mendova për Zotin se të shkote puna deri këtu e filloj duke i ra kokës me grushta që kam bo. Por se janë gjona që nuk thejnë më mrapa. E duke i qajtë me lotë në sy, nuk e dite se qa firmos të me dorë në vetë vetëm t'i shpëtot dhe fëmija. Mas i kalo kjo situatë, vlezër të ndërrum. Nuk ishte gjo më të dhimshme se sa fëmija i cili kishte ngel pako me padur që i thot e babës vetë. O babi thot, nuk do e përsëris më këtë gjithë, do të vetëm të lutëm i këthe komët edhe durët.
Neve me rakosemi shumë për gjona koti në jera ka për shejtonin, edhe në i herë neve marim vendime të cilat janë vendime të gjahiljetin, janë vendime të ignorancës, të fëmija tanë, të pasarëcin tanë, cilët në i ka falë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Por përgjësine kemi shumë të madhe për para Allahu Gjelle Gjelaluhu me fejnë e tyre, me namazin e tyre, e kemi shumë të madhe përgjësine me orientimin që do të japim atyre njërë. Kanë nevoj për dashurin për indrore, kanë nevoj për dëmshurin tonë, kanë nevoj për shpirtin tonë edhe për zemrën tonë t'i falim pak dashuri fëmijëve tanë, e t'i lutëm ja Allahu Gjelle Gjelaluhu për ta që Zotit ju udhëzoj. I nderuar vëlla im, edhe shumë edhe fort e respektuar motra ime, nëse të ka falë Allahu Gjelle Gjelaluhu fëmi, bëhu si profeti alaihi salatu wassalam, i dërguar i Allahut ishte duke u fali vishin mi prit e ti i hypshin e për kuriz edhe në për trupa a i u falë dhe vazhdo dhe me u falë nuk kishte kënajsi më të madhe për te. Ishte duke mbaj kë hytë me këshu si përmbaj edhe unë e të gjithë burat edhe njerëzit edhe gratë një gjoshit e shef fëmijën e shef atë nipin e ti që pa i vite për në gjami zbret nga mimberi e le në hytë me një le në gjithë burat këshu zbret me e mërë nipin e ti edhe e merë në hytë edhe vazhdo në hytë për e ti vlezër të ndërum. Hes dhe një dit në rrugët e Medines bashkë me një shokun e vetë. E shëf një për një për vati që po lost aty në rrugë shkëputën nga shoku i ti. Kush? Profeti alaihi salatu wassalam, i madhi burri njerëzimit, njeriu i parë nuk ka njeri për para ti. Njeriu më i madh i korave dhe i historisë, shkëputët që të losni me nipçën e ti, i shkote nga djathma, nga majta, nga para, nga mrapa, duke losa dhe duke e argëtu pra të nipçën e ti. Ky ishte profeti alaihi salatu wassalam. Dërsa e letë pra Ibn Habis një prej shokëve ti një dit, i vjen profetit alaihi salatu wassalam, kur e shef që më puthë një fëmijë, i thot, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahu, për Zotin, thot, ka falë Allahu, 10 fëmijë, thot, 10 fëmijë mi ka falë Allahu Xheleshanu, asë një s'ka puthë për e tyre deri sot, sa unë jam burë me të me. I thot profeti alaihi salatu wassalam, thot e qëpar të bëj unë thot, nëse ty Allahu Xheleshanu ta ka heqë mëshirët për zemrës. Qëpar të bëj unë ty nëse ty ta ka heqë Allahu Xheleshanu mëshirën, butësin, dashurin për zemrës. E ati që i hiqen të gjona për zemrës, ka heqë gjo shumë, shumë, shumë e madhe. Kalon të në rrugë profeti alaihi salatu wassalam, nuk e kishte as për ulje, e as për tur, por e kishte kënaqësi shumë të madhe, që t'i jepte selam fëmijëve, edhe t'i fliste, masa dikush prej nesh sot me autoritetin, edhe i duket sikur çash duke bërë se është burr zamani, por se ky është profeti alaihi salatu wassalam. Prandaj vëllezër të nderuar, kujdes me fëmijën, kujdes me fëmijën, e kemi amanet para Allahut xhaleshanu edukatën që do t'i japim, edhe se çfarë do t'i udhëzojmë neve. Kaq neve na ngarkon Allahu xhaleshanu përveç detyrimeve tjera që kemi për kësaj dynjaje. Edhe një herë mos e harroni, atij që i fal Allahu xhaleshanu mu vajza për fëmijë, ai kujdeset për vajzat e tij, pra kujdeset për ushqimin e tyre, që t'i çojë halal, kujdeset për arsimin e tyre, që t'i japi moralin e mirë dhe edhe edukatën e mirë, kujdeset që t'i mësoj për një jetë kur dalin, kur të bëhen nusë e nesër që të shkojnë tek shtëpia e filanit, dhe të shkojnë tek shtëpia e burrit të vet, kujdeset për fenë e tyre dhe për besimin e tyre, ato do t'i mburojnë për të ndaj dënimit Allahu xhaleshanu ditën e gjykimit. Elus Allahu xhaleshanu që t'na falë dhe t'na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله جل جلاله وبرثران بروفيتنا عليه الصلاة والسلام قرآن ذي ثور فقصص القصص لعلهم يتفكرون ثوت أو محمد ثوت ترقوية كرة هستوري histori, të regojë histori me shembuj të gjallë, me shembuj të dukshëm, me shembuj të qartë, që ato të përkujtojnë, që ato të mendojnë, që ato të marrin mësim. Lëpat i ka në fi kësasi i ma ibra, në histori të tyre ka pas mësim për atat cilët dhun me marrë mësim, e i lumë të rivlezër ndërruar dhe motra muslimane është a i cili mërë mësim nga tjere, e jo a i që pohet mësim për tjere.
marrni mend dhe mos harroni kur. Me lejin Allahu xhelle xhelaluhu do të vazhdojmë me këtë varg mësimesh, pra me këtë varg historisht. Herën tjetër do të flasim për prindin, sot folëm për fëmijën, do të flasim diçka çfarë thot feja jonë e madhe dhe e bukur për prindin. Elus Allahu xhelle xhelaluhu që neve të gjithëve të na falë dhe të na mëshirojë. Ai është më i madhi falës. Elus Allahu xhelle xhelaluhu që neve të na mundsoj që të jemi vepër mirë në këtë jetë, që neve të na mundsoj të largohemi nga e keqja, të na japë fuqi mos bëhemi pjesë e saj, e të na bëjë gjithmonë pjesë të mirës. Elus Allahu xhelle xhelaluhu që neve të na bëjë ta mbyllim këtë jetë me të mirë dhe me veprat e bukura dhe të hijshme ashtu siç e pëlqen Allahu xhelle xhelaluhu. Elus Zotin e Madh që të gjithë siç jeni sot këtu, edhe keni ardhur vetëm për Allahun e për asgjë tjetër, Zoti i Madh që nderoj si mysafirët e tij, sa i është që tim më së miri që nderoj mysafirët e tij. O Zot, na falë dhe na mëshiro. O Zot, na bëj neve për atyre të cilët janë suksesshëm dhe të lumtur në këtë jetë edhe në jetën tjetër. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aq